me thënë të drejtën Ardisa dhe publik, deri këtu jemi mundu me ashtyri nesën, jemi mundu me përkrah, jemi mundu me adhon tona kushtet që ajo me u zhvillu si personalitet, me i kuptu sepse na e dim që Rinesa ka mungu edhe në shkollë dhe normalisht që raportet me njerëz nuk ka pas ku me i mësu edhe me i zhvillu. Po. Edhe kena mëndu që It's My Home, nëse kur gjë tjetër, ka me qenë një shkollë për te. Mirë po, Rinesa është shumë kryeneqe, nuk pranon me diskutu, nuk pranon, edhe mu më vjen keq shumë për të gjithë për krahëve të saj. Mu po më vjen marre për Rinesën, se çka bajnë ata njerëz për ta, se sa shkrujnë ata njerëz për ta, se sa përpiqen ata njerëz për ta, se sa e përkrahin, se sa mundohen. Po nuk është ma në dorën tonë, na e kemi botë tonën, na vjen keq, për të gjithë adhuruesve të saj, po kjo është. Valjon? Përveç nesh, dhe më thonë edhe prej publikut, jenë mundu me i tregu për gabimet që i ka bo aty. Po. Ka të prime, që do ta këshin qua dhe në përjashtim, po për mos më thonë që po përjashtojmë, na po ja pranojmë dëshirën e vetë për me dalë. Gjithsesi, më duhet edhe një herë me ta bu pyetjen. Rinesa. Po. Je sigurt që do me hek dorë prej garës? Po. E ke parasysh që nuk ka më këthe mrapa. E di. Ata, Rinesa, të falenderoj shumë për gjithë shka që ke dhuru për këtë shpi. Të falenderoj për gjithë emocion të bukur. Falenderoj për gjithë moment. Falenderit edhe juve për gjithë shka. Unë të rëj shumë fatë, më tutje njetë. Këtu përfundojnë edhe rukëtimi ëtë. Mund të presë është në domën e kuqa. Aty vjen dikush prej stafit me të marë. Faleminderit edhe ne Rinesa. Ardiso. Banor. Ardiso. Ardiso. Besoj e kuptut edhe jo. Ardiso. Banor. Po Ardiso. Besoj e kuptut edhe jo që Rinesa ka vendosur me u largu nga shtëpia. Nuk do të keni mundësi. Nuk do të keni mundësi me takum, vjen shumë keq, këto janë rregullat e formatit, ata që largohen me vetë dëshirë, pa miratimin e produksionit. Po më vjen shumë keq. Ne kuptojmë që keni qenë shumë të afërt. Të gjithë Rinesa. Nuk kemi qenë asa të pajtimi që ajo me u largu, kemi bo qmas, me u mundu me andryshu me endjen me e bind, që është e bu një gabim, por gjithësësi urojmë shumë fatë më tutje njetë. Klutën, Florent. Artisa. Urdna, Florent. Por zë. Florent, klutën.